Jemi kthyer në studio pas publicitetit, vazhdon të kryesoj 1-0 Franca ndaj Polonisë, ndërkohë Austria ka shënuar edhe golin e dytë ndaj Holandës. Çka do të thotë që Austria është në vendin e parë, një skuadër që ka ardhur pa shumë bujë, por që ka një teknicien në krye si Ralf Rangnick, i cili refuzoi Bayernin e Munihut vetëm e vetëm për t'u përkushtuar, për t'u fokusuar në një kampionat evropian dhe për të mos e patur mendjen tek ndërtimi i një skuadre në nivel klubesh gjatë kësaj periudhe. Dhe skuadra më simpatike, në fakt, nëse do heqim emrat e mëdhenj, Austria ka treguar ndër skuadrat më simpatike, më kompakte, pa emra të mëdhenj. Në vërtet. Pa emra të mëdhenj. Toni Polster është i fundit që mbahet mend, edhe vazhdon të mbahet mend. Pa emra të mëdhenj kjo skuadër, me rinovim e sipër dhe duke luajtur bukur, duke luajtur bindshëm, pra nuk është se ka shkuar ka vjedhur rezultata, por duke luajtur mbrojtjen me kundërsulme, duke luajtur bukur, ka avancuar në një grup as pak lehtë. Humbi ndeshjen e parë me një autogol, Franca që ka në këtë moment 6 pikë ka pikërisht falë autogolit të Voberit. Ndërkohë, le të flasim pak për Poloninë, një skuadër me një brez veteranësh, pak a shumë si Kroacia, ja doli të vi në këtë kampionat evropian nëpërmjet UEFA Nations League, nëpërmjet play-offit, dhe tani është duke u eliminuar sepse po pson një tjetër humbje. Lewandowski ka deklaruar që ky nuk është turneu im i fundit madhor. Mos po e tepron pak apo? Cikli i mbyllur sa i përket gardës vjetër padyshim, nuk është më i vjetër Lewandowski, personalisht do doja ta shihja ende në fush, të jepte një ikon e sulmit, por dhe karakter mjaft pozitiv Lewandowski, do duhet një ringritje edhe po ashtu dhe skuadrës polake. Me vështirësi u fut, po ikën pas një pik dhe ka një disnivel shumë të madh me skuadrën tonë vërtet. Shumë mirë. Kur tha shumë mirë, më ndihmuan nga regjia, sepse me sa duhet kemi ndonjë tifoz Lewandowski aty. Lewandowski ka 11 metrësh në këtë moment, 11 metrësh në favor të Polonisë, mund të barazojë rezultatin dhe mund të vendos një tjetër rekord sa i përket pjesëmarrjeve të tij në kompeticionet më të rëndësishme. Robert Lewandowski që e mbylli sezonin tek Barcelona. U e humbi. Ja. E tepërt, ha. Nuk e di, nuk e kuptoj. Niset ndalon. Çfarë tregon kjo gjë? Pasiguri apo jo një stil i kopjuar në fakt, një stil i kopjuar për disa ka funksionuar, jo të gjithë që ekzekutojnë në atë mënyrë janë të suksesshëm, por që e zotrojnë. Jorginho e zotron, le të themi. Mike Maignan, më duket se do të anullohet, është anulluar. Ka dalë portieri. Ka dalë portieri në këtë moment është anulluar. Një shans i dytë ju të gjithëve ju vjen më duket, a? Besoj se do ta kapitalizoj këtë. Po ka dalë, shikoj sa ka dalë. Dhe ka protestuar më një herë Lewandowski pas. Shikoj sa ka dalë, shikoj sa ka dalë. Ka dalë pothuajse 1 metër. Portieri Mike Maignan dhe Lewandowski, megjithatë gjuetja ishte katastrofë. Nëse nuk do dilte, nuk do e din këtë. Po si Jerzy Dudek finalen 2005-s, të dilte deri në 2-3 metra përballë Milanit. Po mirë, atëherë s'kishte rregull. Atëherë nuk kishte rregull. Po. Tani, sigurisht që Jerzy Dudek dhe Arlindi e ka këthyre në vëmëndje vetëm për një fakt, që është portieri Liverpoolit. Po të ishe i Manchester United? Jo, 4 penalti, 4 her nga 4 metra. Shumë e bukur kjo. 11 metrë shi i dytë e ka realizuar. Pra, me sa duket ka qenë e vërtet. Gjuajtja nuk ka qenë e gabuar, pra. Po themi, stili nuk ka qenë i gabuar, por dalja e portierit e ka bërë atë. Dhe duket mjaft e dobët. Ndërkohë që nuk kishte asgjë dobët. Po, realisht nuk kishte asgjë dobët, e vërtet. Ai 11 metër që i pritur. Le të shkojmë më njëherë tek Enrico për të folur për statistikat e radhës. Po Enrico. Përpara se të kalojmë tek statistikat e Ermal, Upamecano mbetet një mak, si duket do të jetë edhe në sezonin e ardhshëm për tifozët e Bayernit, duke qenë se ishte ai që lojtari që shkaktoi këtë 11 metër, ndërkohë nuk e dim nëse kompanitë që merren me parashikimin e favoritëve e shohin këtë paraqitje të Francës që duket zgënjyese. Gjithsesi shenderët për të folur në formë shakaje më tepër, mbrojtësit me më tepër zotrime, mund të themi kështu, kryeson Alessandro Bastoni 21 të tilla, më pas Orban i Hungarisë 17, Karniçik 16, Gvardiol 16, Pepe që mund të themi është njeriu i rekordeve 15, Zalewski, Mittelstadt, Rudiger dhe Cancelo, por më me interes për ne është Mario Mita që mund të themi ishte ndër lojtarët më decisiv apo ndoshta me ata tek ata me më tepër paraqitje pozitive, më vjen para
syve një rast në ndeshjen me Kroaci, një top i hedhur në shtyllën e dytë, aty ku e priste Pasalić, arriti ta largonte në mënyrë perfekte Mario Mitaj me atë ndërhyrje që i hoqi golin që mund të ishte i treti dhe normalisht golin nokautit që ndoshta do të mbante me shpresë kroatët. 15 zotrime mund të themi, por pa dyshim besoj se këtu vlerësohen dhe vendosin cilësitetet, pa në vlerësuar asnjë nga lojtarët, por Alessandro Bastoni po është një ndër lojtarët jo vetëm më të kërkuar të mbrojtjes i katërt, por edhe një ndër nga lojtarët më tepër premisa sa i përket ardhmes. Po Enrico, ndërkohë sa i përket rezultateve të tjera, Holanda ka barazuar 2-2 me Depayn, por Austria ka shënuar golin e tretë me Sabitzer. Duket se Austria e kërkon me çdo kusht vendin e parë në grup. Çuditshme, e çuditshme e malë se si Austria rinë të reagoj kaq mirë dhe në mendin time po mendoja duhet të ndihet keq Ragnik se refuzoi Bayernin apo duhet të ketë shenja pendese nga ana e tij, por Austria është e çuditshme se si po arrin të paraqitet kaq mirë, edhe pse do të ishte shumë e vështirë që opinioni sportiv të besojë që kjo skuadër mund të shkojë shumë larg. Është shumë e vështirë, por me lojtarë të cilët kanë arritur një lloj pjekurie, mos harrojmë që ka finalist siç është Sabitzer që shkoi deri në finalen e UEFA Champions League me Dortmundin. Ndërkohë, sa i përket grafikës së radhës, me lejen tuaj janë shënuesit më të vjetër në një kampionat evropian, qëndron Luka Modrić me golin e realizuar në përballjen e fundit ndaj Italisë, 38 vjeç 289 ditë për të kaluar tek Ivica Vastić, 38 vjeç 257 ditë, Goran Pandev i Maqedonisë së Veriut, 37 vjeç 321 ditë, Zoltan Gera i Hungarisë, 37 vjeç 61 ditë dhe Gareth Mekoli 36 vjeç e 194 ditë. Edhe këto statistika në fakt ky kampionat evropian ka treguar dhe ka konfirmuar që lojtarët me një moshë shumë të lartë, mund të themi kështu, arrin të bëjnë mjaft mirë. Mirë, Enrico, do të takojmë pak më vonë sërish bashkë. Mario Mita, një lojtar i cili ka lindur në Greqi, është vetëm 20 vjeç, luan në kampionatin rus dhe shpërthen në kombëtarën shqiptare. Në kam vëshërimin tim dy zbukurimet me diferencë nga tjerë të kombëtarës tonë janë Aslani dhe Mitaj. Një ekspozim mjaft i mirë i Mitajt në këtë European, besoj se është kohë për të lëvizur në një kampionat akoma më tepër kompetitiv. Ndërkohë që sa i përket Luka Modrić, një largim nga dera kryesore, themi, nëse nuk do të kualifikohet për më tej, ka realizuar një gol, vjen pas një sezoni ku ka fituar UEFA Champions League me Realin e Madridit, mund të jetë fundi i karrierës së këtij lojtari, kam përshtypjen që në turnet madhor, vështirë që ai mund vinë në një European, por edhe botërorin duket. Po, mbetet për të gjykuar, vlerësuar nga ai kjo pjesë, kur do të tërhiqet, besoj rekordet janë fantastike, është një prall historia 6-vjeçare e Kroacisë, një prall, jo vetëm për Kroacinë, për gjithë Europën dhe botën futbollistike. Edhe fillimin nuk e kanë patur më pak, po themi, spektakolar, sepse me Blažević-in në 98-ën shkuan deri në vendin e tretë. Po flasim për 6 vite radhazi, po flasim për dy botërorë. Nga 2018-a, po flasim për dy botërorë, po flasim edhe një European në mes. Të frikshëm. Nëse është ulet perdja për Modrić, ka vendosur një rekord për cili mund të thuhet nga Ronaldo, që është e kohë besoj. Absolutisht, kjo është vërtet sa i përket shënuesit më të vjetër. Shkojmë përsëri tek Enrico dhe do të ndjekim atë çka ka bërë Spanja, përveç se na mundi në ndeshjen e tretë në grup. Sigurisht, 10 zëvendësime, kujtojmë fakt që i vetmi titullar në ndeshjen që Spanja zhvilloi ndaj Shqipërisë ishte Aymeric Laporte, edhe pse në minutat në vijim u kryen 10 zëvendësime, por 5 për Shqipërinë, 5 për skuadrën iberike, aty ku duket se De La Fuente provoi që të ruante rezultatin dhe të mbante larg kundërshtarin që mund themi me atë rezultat ja doli ta arrinte, diçka që ka ndodhur përball Greqisë në Euro 2008, po ashtu përball Italisë në të njëjtin kompeticion ku në fakt Spanja me gjasa ose po më sakti ka arritur të fitojë, edhe përballja ndaj Shqipërisë, një ndeshje që mund themi aty ku u provua një lloj eksperimenti, edhe pse kur flet për emra të këtij niveli siç është Spanja që e mbyll me 9 pikë plota, nuk mund të konsiderohet asgjë një eksperiment, lojtar me shumë eksperiencë, kampion Champions League e lojtar të tjetër të këtij niveli dhe madje fitues të Bundesligës gjermane, kampion Europe që arrin ta mbyllin me sukses fazën e grupeve. Ndërkohë, dhe një detaj interesant ndërmarrë është që e ka mbyllur pa pësuar asnjë gol, nëse Unai Simon do të ishte në vendin e David Raya në mbrëmjen e shkuar, atëherë do të ishte i pari portier për këtë sezon që e mbyll me 3 ndeshje pa pësuar asnjë gol, por siç e tham, rotacioni i bërë nga De La Fuente bëri që të ishte Raya i portieri i cili nuk pësoi gol ndaj Shqipërisë. Jo keq për një skuadër që ka dy portier të një niveli të tillë, por sa i përket pikëve.
9 pikë të grumbulluara, Spanja arriti, mund themi, të bëjë mjaft mirë, është një tregues krahasuar me paraqitjet e mëparshme të skuadrës së Spanjës, pasi edhe në 2008-ën, kur arriti të shpallej kampione, në të njëjtën mënyrë merrte 9 pikë, arrinte të fitonte pra 3 ndeshje në grupe. Kjo është një foto e lojtarëve që mund të konsiderohen legjendë, nëse mund të themi kështu, pak në Iker Casillas, Fabregas dhe David Villa. Ndoshta do të jetë një tregues, nuk e di nëse mund t'i besojmë këtyre, nuk dua t'i quaj beshtytnia, apo këtyre rasteve të përsëritura nëse Spanja do të arrijë të fitojë kampionatin evropian, që unë thash pak minuta më parë do të ishte një rekord, por mbetet për t'u parë, është skuadra që e vetme që ka arritur të bëjë kaq mirë në fazën e grupeve, një dominim absolut, kundërshtarët mendoj se nuk duhen nënvlerësuar, po të përjashtojmë këtu Shqipërinë që ndoshta ishte ajo më pak favoritja, por u përball me kampionët në fuqi, arriti të jepte ndoshta një lloj leksioni, një dominim ashtu siç bëri edhe me Kuqezin, ndërkohë poshtë dhe Kroacinë duke i shënuar 3 gola në argun kohë të 45 minutave, pra nuk do të ishte asnjë lloj çudi, asnjë lloj surprize që Spanja ta arrinte të përsëriste veten e 2008-s. Fillimi i mbar gjysma e punës, Arlind. Apo në futboll nuk do të thotë gjë kjo. Filloi një epokë e artë për Spanjën, Europiane 2008-s, botëror dhe europian, dy radhazi. Tani fillojmë ndeshjet knockout dhe madje edhe 1-6 metat është pikë pyetje, mund të kalojnë skuadrë favorite, knockout i vërtet fillon në çerk finale. Një skuadër që mund të shkojë deri në fund të kompeticionit? E talentuar, pa dyshim, më e talentuar se sa para 2 apo 4 vitesh. Një trajner i panjohur, pra nuk kemi një Pep Guardiola aty, nuk kemi një Vicente del Bosque, nuk kemi një Luis Enrique. Aragonés, i 2008. Absolutisht, shumë kohë më parë, po profesori që e filloi gjithçka. Duket skuadër shumë e talentuar, pa dyshim, 26 lojtarë mjaft talentuar. Është për të parë si të reagojnë në situatat ndryshme, rrethanat ndryshme. Ka kaluar skuadrat të mëdhaja, po nuk mund të themi që është pikë. Në pikën e vetë skuadra italiane, po ashtu dhe kroate, testet vijnë më vonë. Mirë, shkojmë tek Enrico për të folur për një trajner të madh, vërtet të madh, i cili nuk është se po kalon një situatë të qetë shëndetësore. Po Enrico. Një më shumë i madh i futbollit evropian dhe jo vetëm, ashtu siç ju e that, për shkak të problemeve shëndetësore në 5 vitet e fundit mund themi thuaj se është rrequr nga futbolli, ka drejtuar nëse zgaboj së fundmi skuadrën e Filipineve, por ka treguar një tjetër emër të madh, do të thoja unë, një legjende e Britanisë madhe, Europës, e botës, e kombëtares së tre luanëve, siç ishte David Beckham, që fatkeqësisht ashtu si shumë lojtarë të mëdhenj të kombëtares angleze nuk arriti dot të siguronte një trofe madhor. Tregon një histori, një takim të bërë mes dy personazheve të botës së sportit. Kujtojmë që bëhet fjalë për atë periudhë shumë të vështirë që aktualisht është duke kaluar Sven-Goran Eriksson, tekniku i njohur, ku tregon një takim të bërë me David Beckham për ta lexuar atë çfarë shkruhet këtu. Sigurisht ka disa fjalë të cilat mund të edhe ti konfirmojmë së bashku. Ai më erdhi me 6 litër verë, thuhet në paragrafin e parë, nga hurmat që ishin tepër të rëndësishme për mua. Është një njerëz i thjesht, nëse mund ta themi në këtë mënyrë, ose një njerëz shumë pozitiv, mund të ishte diva, nuk e di çfarë fjalë mund të përdori, ndoshta një njerëz që duke qenë se i arrir, ndoshta edhe pak i vështirë në marrëdhënie me të tjerët, por është krejt e kundërta, shprehet Eriksson sa i përket takimit me Beckham. Ai erdhi dhe ëngrëm mi shpeshku, nëse mund të themi kështu, ose pjesa e shpinës kurrizore apo pjesa fileto peshku. Po, fileto më sakt, me patate dhe mish dreri. Një ditë më parë kishte dërguar një kuzhinier që rregulloi ushqimin dhe ai erdhi dhe ishte këtu. Atë ditë u ulëm të flisnim dhe të diskutonim për futbollin. Më konfirmoi, kjo vërteton në një farë mënyre se sa i madh ai është. Ai nuk është se ishte i detyruar të vinte tek mua ose nuk është se nuk ishte shumë e nevojshme për të, nëse mund ta themi më thjesht, por jam shumë krenar apo ndjeva shumë krenar që ai erdhi dhe më vizitoi. Vërtet një gest për t'u vlerësuar nga ana e David Beckham për mënyrën se si arriti të bënte, apo le të themi, në gjithë angazhimet e tij, kujtojmë që ndodhet në Major League Soccer, aty ku drejton në rolin e administratorit të Inter Miami-t, tashmë një skuadër që po provon me disa lojtarë europian, por gjen kohën të përshëndes dhe të mbështes një legjend siç është Sven-Goran Eriksson. Në rast termal besoj që është vërtet për t'u vlerësuar. Absolutisht. Atëherë tani do ta mbyllim me disa fjalë mira për Anglin apo jo? Apo Beckham s'ka lidhje me Anglin? Është interesante, momenti më të vështirë të jetës po kalon Eriksson.
shumë e vështirë situata. Njëtë një po kalon të edhe Beckham, po nga nga shëndetësore në 2000 kur mori kombëtaren Eriksen dhe bëri kapiten atëhere. Pas ferrit, që apësoj Beckham në botërën 98-ës. Dhe ka një lidhje shumë ngushtë me njëri tjetërin. Dhe më bukura që larkë kamerave, larkë medjave, larkë rrjeteve sociale, dhe zhvilluar e gjitha. Dhe në mos do t'ishte Suedezi Eriksen që do t'a deklaron dhe diçka t'il, absolutisht nuk do t'mere vesh nga skush. Absolutisht. Beckham, një njëri që, si që ka thënë dhe Eriksoni, por dhe ne edhim, i ka të gjitha mundësit që tjetë një celebrity, që tjetë një personaj në, po themi, për para gjithë projektorve, të mbush gjdo faqe gazete, reviste, tashmë këto portalet, Instagramin, Facebookun, ka zjedhur të meret me futbolin, tjetë njëri u sportit. E bën, një mënyrë më të moderuar, jo ajtë hapur sa tjerët, më sërëm që është një industrie tërë nga pas, si për këtë dhe bashkëshorten, por shumë moderuar dhe vazhdon linjën sportive po ashtu. Të falenderoj që ishe në Max Euro 2024. Nice, Jerman. Ishim me Erlin Dubalin, një bashkëpunëtor i vjetër i Max Euro 2024. Kemi diskutuar për atë çka po ndodh në ndeshjet aktuale, ku Austria është duke fituar 3-2 me Holandën, ndërkohë që skuadra e Francës po barazon 1-1 me Poloninë. Kemi bërë një analizë të asaj çka ndodhi me ekipin në hëngëmtar të futbollit që u kthye sot në Rinas. Takimi ynë i radhës do të jetë ditën e nesërme. Në orë 19:00. Deri atëherë, mirupafshim.